Për shtetet e bashkuarat të Amerikës, dialogu i lehtësuar nga Bruxelles është e vetë rrugë e qëndrueshme për Kosovën dhe Serbinë. Sekretari Amerikan i shtetit e Antoni Blinke në një konferencë për shtyp në Vienë, teksoj se duhet të shmangët gjdo tension në rajon. Na duhet të shojmë me mirbesim, për pjeki konstruktive nga Kosova dhe Serbia për të stabilizuar mardhenjet dhe që të ndrëmarin masa drejta saj rrugë, të mos ngrenë tensione, të rrisin koordinimin, të rrisin transparentësën me partnerët në tërkomtar, të izbatojnë të gjitha angazhime që dalin nga dialogu. Zyrtari i lartë i Washingtonit u shpreh se Ballkani Perëndimor në asnjë mënyrë nuk duhet i rikthehet sërish viteve 90. Kur fillova punën gjatë viteve 90, një pjesë e madhe e vëmendjes së botës ishte tek Ballkani, Bosnia dhe Kosova as neve, as Europës dhe në veçanti njërzve të Balkanit përndimor, nuk i duhet një këthim prapa, duke i gjetru vetën sërish në situatën e viteve në djetë. Ky është qëllimi përbashkët për një rajon demokratik, të begat dhe në pache, të integruar me pjesën tjetër të Europës. Blinken vuri në duke bashkëpunimin e shteteve të bashkuara me vendet evropiane në drejtim të integrimit të Balkanit në Union.